Mirë, do të shkojmë edhe një herë në lajmin e lançuar pak më parë, ku një argjendari është grabitur në qendër të Gjirokastrës, mbrëmjen e Smërkurës. Do të lidhemi me kolegen Entjola Bundo për të mësuar më tepër. Entjola, të përshëndes. Ju përshëndes, në fakt është bërë identifikimi i personave të cilët janë futur gjatë pas ditës së djeshme në argjendarinë e cila ndodhet në qendër të lagjes 18 shtatori, një ngjarje e cila vuri në lëvizje të gjitha strukturat policore vendore në qarkun e Gjirokastrës, teksa ne kemi mësuar të garantojmë edhe pamjet ekskluzive nga brenda subjektit i cili u grabit. Janë dy persona, janë lehtësisht të verifikueshëm, sepse kanë vendosur vetëm një mask në fytyrë, ato të maskat anti-Covid, ndërkohë që një prej personave kanë nxjerr një Kalashnikov, të paktën me aq sa duket, nga xhupi i cilin e mbante të mbështyrë dhe ja ka drejtuar shitëses që punonte në ato orar në këtë subjekt. Në atë moment, shitësia nuk ka bërë në një veprim të madhë, vetëm sa ka ngritur duart lartë dhe është dorëzuar për para dy grabitësve. Njëri prej tyre qëtësisht, që është tashmë dhe i verifikuar që është ish bashkëshorti i shitëses, bën muhabet me shitësen, ndërkohë që personi tjetër rëmben prej aty objektet me vlerë të argjendarisë. Ky ishte e gjithë situata e cila është ka ndodhur pas ditën e djeshme, ndërkohë që policia është bënë lëvizje të kapjes të dy autorëve. Ata janë identifikuar, njëri prej tyre është Armando Mevlani, 40 vjeç, i cili është edhe ish bashkëshorti i shitësës, ndërsa personi tjetër është identifikuar, por ende nuk e kemi identitetin e tij të zbuluar. Nga ana tjetër, policia e Gjirokastrës ka ngritur disa pika kontrolli, ndërkohë që edhe vetë pronarët e këtij subjekti janë vënë në lëvizje duke siguruar kamerat e sigurisë të gjitha subjekteve ku kanë kaluar dy grabitësit. Njëri prej tyre është parë në një rrugë kryesore këtu në Gjirokastër, pra ata nuk janë larguar me automjet, por kanë ecur me këmbë. Në lagjën 18 shtatori dhe janë gjitur me këmbë njëri prej tyre dhe pak më vonë do ta tregojmë edhe rrugën cili ka ndjekur njëri prej grabitësve, sepse kemi arritur të sigurojmë edhe kamerat e sigurisë të subjekteve të tjera ku është kapur njëri prej personave i cili ecën qetësisht në rrugë drejt lagjes me qite në Gjirokastër. Pra personi që ecën në rrugë është ish bashkëshorti i shitësës apo ndoshta është e konfirmuar? Ai personi që duket në argjendari i cili bisedon me shitësen është bashkëshorti i shitësës, ndërsa tjetri i cili bën grabitjen e subjektit është bashkëpunëtori i tij, por të dy nuk kanë pasur automjet. Ata pasi kanë bërë grabitjen kanë vjedhur prandaj sende me vlerë të cilat ndodheshin në argjendari, janë larguar me këmbë. E thashë dhe theksova që janë identifikuar të dy sepse edhe nga kamerat e sigurisë janë lehtësisht të verifikueshëm, sepse nuk kanë pasur kapuça të mbuluar komplet fytyrën dhe si dukeshin vetëm sytë, por kanë pasur vetëm maska anti-Covid dhe janë futur në subjekt qetësisht. Kjo ka bërë që edhe shitësia të identifikoj me njëherë ish bashkëshortin e saj, ndërsa personi tjetër është identifikuar gjithashtu nga policia, por që nuk është kapur ende. E qartë. Entjola, të falenderoj për detajet e përcjellë drejt për së drejti, sigurisht për tjera zhvillime do të rilidhemi sërish së bashku, ndërkohë këto janë pamjet pra ekskluzive të ardhur nga Ora News, ku duket qartësisht pra ajo çfarë pasqyroi edhe kolegja Entjola Bundo.